Dhe në Kosovë do të zhvendosem më njëherë në këtë momente me kolegun Idal Gola, gazetar të A2 CNN për të përshëndetur zotin Hoxhaj, por për Kosovën, i vetmi vend mes të 10-ve, nuk ka rekomandim për statusin e vendit kandidat, dhe është Kosova, rruga drejt BE-s u lidh ngushtësisht për Kosovën me suksesin në dialog dhe krimin e asociacionit, për cilat ishin porosit konkrete të komisionerit për zgjerim Oliver Varheli. Idal, raport me notë kaluese dhe progres moderuar për Kosovën, cilat ishin vlerësimet dhe ku Kosova ka shënuar më pak progres? Po, atëherë raporti ka evidentuar progres të kofizuar në disa fusha, si që është luftimi krimit të organizuar, ruajtja e mjedisit, funksionimi i gjyqësorit dhe në disa fusha tjera. Ka njohur progres në përmbushjen e reformave të agjendës evropiane të nisur nga qeveria e Republikës së Kosovës, ka pasur kritika të mëdha në lidhje me punën e kuvendit të Kosovës për mungesën e kuorumit, për mbledhjen e shumë pikave në seanca, për dështimin e tyre, por edhe për gjuhën, si dhe për deputetët serbë që vazhdojnë të bojkotojnë punën e kuvendit dhe të mos përfaqësojnë interesat e qytetarëve serb në institucionin më të lartë të Republikës. Raporti ju dorëzua në Prishtinë zëvendës kryeministrit Bislimi, apo jo? Po, zotri Bislimi ishte ai që pranoi kësaj radhe raportin, ai përshëndeti faktin që raporti thekson edhe njëherë përpjekjet e Kosovës për antarësim, mirë po nuk u shfaq shumë i lumtur me disa prej paraqitjeve aty. Ai mendon që duhet ishte theksuar më shumë përpjekjet e qeverisë, sidomos në luftimin kundër krimit dhe korrupsionit, sipas kësaj shumë prej rekomandimeve të raportit të kaluar janë adresuar nga institucionet, mirë po nuk theksohen në raportin e këtij viti. Gjithsesi, institucionet kanë premtuar se ditëve në të vijim do të japin komente pak më përmbajtësore, pasi të lexojnë në tërësi dhe të shohin se cilat kanë qenë temat që janë evidentuar, duke qenë se bëhet fjalë për një raport qershor 2022, qershor 2023. Dakor, të rikthejmë pak se çfarë tha zoti Bislimi pasi u dorëzua progres raportin. Po ashtu jep edhe sugjerime, rekomandime për hapat e ardhshëm që institucionet e Republikës së Kosovës duhet të ndjekin gjatë rrugëtimit drejt Bashkimit Evropian, e të cilat ne do t'i marrim seriozisht dhe do të përkujdesemi që ato të përfshihen në programin kombëtar për integrim evropian, se dhe në planin e veprimit. Të nderuar qytetarë, Kosova ka dëshmuar që është aleat e Bashkimit Evropian. Dhe edhe BE-ja duhet të dëshmojë se Kosovën e do dhe e sheh brenda Bashkimit Evropian. Mosnjohja e plot nga 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian vazhdon të adopsoj pozicionin e BE-s jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon. Procesi i antarësimit në Bashkimin Evropian duhet të jetë në plotni i bazuar në meritokraci. Por nuk mund të flasim për meritokraci përderisa Kosova nuk është formalisht duke u vlerësuar sa i plotëson kriteret e Kopenhagës. Dhe me qënë se një nga kushtet kryesore për Kosovën është dialogu, krye negociatori Bislimi u ton drejt Brukselit sot për të dialoguar me homologun serb, ka diçka të vërtet më pas edhe tek data 16 nëntor ideal si një datë takimit të radhës me shpresë Kurti Vučić? Data 16 nëntor është caktuar si një datë e re për një takim mes Kosovës dhe Serbisë. Mbetet për të parë sepse këto gjithmonë takimet janë Kosovë Bashkimi Evropian dhe Bashkimi Evropian Serbi. Nuk e di nëse do të ketë një takim trilateral. Nuk e di, po është shumë shpejt të thuhet, nuk është konfirmuar. Gjithsesi është paralajmëruar që Kosova do të marrë pjesë, do të pjesë zotri Bislimi si krye negociator i Kosovës. Tashmë dihet edhe është që tashmë ka mbetur vetëm tek zbatimi atyre marrëveshjeve, nuk pritet të ketë marrëveshje të re, do të bën hapa drejt zbatimit të këtyre obligimeve që kanë marrur palet, sidomos tashmë edhe me asociacionin e fundit, me trastatutin e fundit për të parë se cilat do të jenë lëvizjet, sidomos tashmë duke qenë se zgjedhjet janë në pragë në Serbi, nuk pritet ndonjë zhvillim i ri, le të themi. Duke qenë se Serbia sigurisht do të arsituat me faktin se janë në detyrë dhe do të presin të mbarojnë zgjedhjet, por kemi në anën tjetër një nguti nga faktorin ndërkombëtar që besoj që do të shtyjë edhe të japë një plus tjetër palëve drejt realizimit të këtyre obligimeve. Dakor, nga opozita ndërkohë për ta përfunduar me progres raportin, ka patur reagime, si e kanë lexuar ata?
Opozita ende nuk ka pasur ndoshta një qëndrim zyrtar rreth progres raportit, fakti që tashmë lidhet gjithçka e arritur e Kosovës me dialogun, ky është një fakt i njohur fatkeqësisht, sepse dialog gjithmonë kërkohet që të jetë edhe Serbia pal bashkëpunuese, që në shumë raste nuk është. Por do të mbeten për të parë nëse sot kemi sigurisht deklarime, kemi një seancë të kuvendit të Kosovës, cila do të lidhet të BBC-s, do të shfrytëzohet të foltorja për të adresuar këtë çështje. Dakord, faleminderit Ital për raportimin, do të rishihemi më tej gjatë ditës sepse priten zhvillime edhe nga Prishtina zyrtare.